Jas që ku në primer majka në usum ditë. Unë si nënë të të fëmive nuk marrë të ardhura prej askund dhe jam e detyruar ta bëj këtë punë. Ne mam një social në nëzima, nishtë një kartë. Nuk marrë kur farë ndimë sociale, as kartona, nuk kam as një mbështetje nga shteti. Edhe ne jemi qytetarë si çdo kusht tjetër, jemi të njëjta si të gjithë gratë e tjera, shka ka lidhe se jemi prostitute, prej kësaj pune mbjetojmë. Këto janë rrëfimet e punëtorëve seksual të dhëna për organizatën HOPS, që merret me të drejtat e punëtorëve seksual. Sipas shoqatës, policia i keqtrajton ato dhe për këtë gjë ato nuk u besojnë autoriteteve policore. Pasi që kjo gjë është ndaluar me ligj, nëse kapen nga policia dënohen me prishje të rendit publik dhe ndëshkohen me gjoba prej 600 deri 800 euro. Sipas statistikave të organizatës HOPS, dhunuesit më të mëdhenj me 87.6% janë klientat, pastaj policia 43.1 dhe familja 28.4%. Koordinatore e kësaj organizate Hajdi Shterjova Simonovic thekson se jeta e punëtorëve seksual është shumë e vështirë, pasi që nuk kanë asnjë mbrojtje nga institucionet kompetente. Njerëzit të cilët merren me punë seksuale janë të eksponuar ndaj dhunës së ndryshme. Atyre u bëhet dhunë nga familja, nga shoqëria, dhunë nga policia dhe institucionet. Nuk kanë mbrojtje të mjaftueshme nga shteti dhe nga organet shtetërore. Një pjesë e madhe nuk kanë sigurim social. Për shkak se klientët e dinë që kjo punë është kundër ligjore, nuk i paguajnë ose me dhunë u amarin paratë. Ndryshe, në Maqedoni ka vetëm ligj që gjobit punëtorët seksual, por ato kërkojnë një ligj që lejon të drejtën e punës së tyre. Deri tani nuk kanë ndonjë shifër zyrtare se sa është numri i punëtorëve seksual, derisa organizata gjoqeveritare nga ana tjetër theksojnë se numri i tyre është mbi 4.000, ndërkaq që në organizatën HOPS janë të regjistruar afro 300 punëtorë seksual.